Dhe që të mbajmë protestën 24 orë dhe për arsye sepse siç e keni parë kemi vënë re që sa herë ne bëjmë pushim, rritet çmimi i naftës, lëviz dhe qeveria fillon bën cirk dhe fyen edhe flet kundër interesit gjyr shqiptarëve. Dhe ne duam që kjo protest, si që dhe kemi lajmëruar që në tetor, që kjo protest nuk ndalon. Sot, policia shtetit erdi dhe ndaloi një protest legjitime, të cilën ne, për arsye ndryshimit një plani, e kemi njoftuar, dhe ata injoruan totalisht duke ardhë dhe duke fut forcë policisë për të na shtyrë me dhunë. Sigurisht që këtu janë numra mjaftushëm për t'ju kundërpërgjigjë kësaj dhune, por ne kemi ardhë për të bërë një gjë shumë herë më madhore se kjo, sepse kemi direkt me atë që është në krye qeverisë dhe kemi ca kërkesa që janë politike, të cilat sot kumbojnë në trurin dhe në mendjen e çdo lloj shqiptari. Nuk janë kërkesat tona dhe të disave, janë kërkesa që në një javë ku sheshi ka gluar, janë artikuluar dhe janë thënë fuqishëm. Dhe protestat i keni në dashi zgjidhje teknike, në dashi zgjidhje politike, janë të gjitha aty. Ky dialog është me qytetarët e gjithë Republikës, nuk është thjesht me ne. Dhe në qoftë se nuk ka asnjë avancim për këto kërkesa, ne nuk kemi absolutisht ndërmend se nuk na lë kauza, nuk na lë çështja që të bëjmë një hap pas. Dhe çdo ditë që kalon, çdo kundërreaksion i policisë do prodhë një kundërreaksion tjetër dhe po e lajmërojmë që nëse kjo vazhdon kështu dhe neve na cënohet e drejta, absolutisht njerëzit do të rregojnë forcën qoftë dhe fizikisht për të ruajtur në radhë parë drejtën e protestës. Në radhë parë interesin ton. Ne nuk pranojmë që të trajtohemi si hiç, të trajtohemi sikur kemi kryer në turp dhe trajtohemi sikur jemi të dobët, sepse i kemi treguar në radhë parë me legitimitetin, pastaj me numrat dhe me gjithë forcën se ne jemi absolutisht gatshëm të luftojmë për gjithë drejtat tona. Prandaj ju e shikoni që këtu ka thirrës, po për mua organizatorët kësaj proteste janë të gjithë shqiptarët. Gjithë shqiptarët në shtëpitë e tyre, kudo ku janë, pavarësisht bindjeve. Qofshin demokrat, socialist, LSI-ist, çado lloj gjë qofshin. Për ne janë gjithë bashkë, nuk ka absolutisht lloj dallimi. S'ka sepse s'ka si të ketë. Sepse ne jemi njerëz që kemi luftuar për interesin publik për vite dhe ka ndoshta njëri nga ne këtu ka kaluar dekadën që po bën një luftë. Sigurisht kemi vënë fytyrën dhe do t'i rrim deri në fund luftës. Ata nuk na tutin dhe nuk na friksojnë në mënyrë absolute. Bravo! Unë nuk dola këtu të mbyll protestën, sepse sheshi është i hapur, hapësira publike është e qytetarëve, kudo ku ka njerëz që protestojnë mund ta shfrytëzojnë hapësirën si duan, dhe herën tjetër që do vinë të na pengojnë, do jemi ndoshta çik më shumë dhe do t'i bëjnë llogari të mirë. Kaq desha të shumë, nëse ka ndonjë pyetje, jam i gatshëm. Oke, nëse s'ka. Protesta vazhdon sot, do vazhdoj ditët në vijim. Nuk ka mundalim, unë di vetëm të them një gjë që Shqipëria ka hyrë në një periudhë, jo se populli u zgjua pa pritur, por se mendoj e keqe ka prekur në kockë dhe tani nuk ka më kthim pas. Do të shikojmë kohë pas kohe ku do ketë se me që po dëgjoj dhe policat po i themi që s'do ju lëm të qetë.